Një delegacion i lartë nga Turqia i udhëhequr nga Ministri për Kulturë dhe Turizëm Mehmet Nuri Ersoy, kryetari i Dianetit të Turqisë Ali Erbaş dhe drejtori i përgjithshëm i vakëfeve të Turqisë Sinan Aksu po vizitojnë sot Kosovën. Kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës Miftiu Naim Tërnava ka mirëpritur këtë delegacion duke vizituar së bashku disa prej monumenteve të restauruara me trashëgimi kulturore islame. Gjatë kësaj dite u përorruan dy xhami, ajo e Mahmud Pashës në Gjakov dhe ajo e Pirinazit në Prishtinë. Miftiu Tërnava vlerësoi lart bashkëpunimin me Dianetin e Turqisë në ruajtjen e trashëgimisë kulturore islame në Kosovë. E kaluar ajo në hidhur 100 vjeçare sistemi komunist ateist, bëri që edhe shumë objekte fetare, kulturore, të trashëgimisë son të madhe edhe të përbashkët që kemi pasur këtu, ato të ngelin në mshirën atyre të cilë pare nuk ishin mshirë. Unë para jush dëshiroj edhe njerë të falenderoj të gjithë ata të cilët për interesuan, kontribuan në qëfar do mënyre. Dhe sot këto objekte kaq madhore i kemi në këtë gjendje kaq të mirë dhe shumë lakmuese. Ministri i Kulturës së Turqisë Mehmet Nuri Ersoy tha se po ndihet të jetë krenar me punën që është duke u bërë në ruajtjen e trashëgimisë kulturore me anë të këtyre xhamive. Kosova është vend i rëndësishëm dhe historia e saj është shumë e lashtë. Kosova ka një vend të veçantë dhe të jetë rëndësishëm edhe për ne. Dhe pikrisht kjo xhami ka një rëndësi unike për islamin e Kosovës. Çdo punë së bashku që bëhet është një hap drejt unitetit dhe prosperitetit. Andaj edhe ne jemi krenar me çdo sukses të vëllezërve tanë kosovarë. Kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini falenderoi për këtë mbështetje të pastërt me të cilën sipas tij përfiton Gjakova dhe trashëgimia e saj. Edhe një vend që ju ka gjenë afër Kosovës në të gjitha aspektet, me mbështetje politike dhe diplomatike që përmendi Miftiu Tërnava, edhe me mbështetje në restaurimin e trashëgimisë fetare, historike dhe kulturore që është një punë jashtëzakonisht që është bërë në Gjakovë, po besoj edhe në gjithë Kosovë. Gjatë qëndrimit në Kosovë, delegacioni turk vizitoi edhe disa prej xhamive të restauruara, sikurse xhamin Alaudin në Prishtinë, xhamin e Sefes, xhamin e Kusarit, medresen e vogël dhe objekte të tjera.